Ju përshëndes të gjithëve nga edicioni orës 15 në Top Channel. Shohim titujt kryesor. Moti i ftohtë në mëngjes dhe në darkë ka shtuar rastet të prekurve me virozat e stinës, ndërsa nga mjekët thuhet se kanë nisur paraqitjen në spitale edhe rastet e para me grip. Mjekët rekomandojnë që duhet bëhet kujdes me fëmijët. Policia do nis sot kontrollin e rrugëve në qytet me radarët që do vendosin automatikisht gjobat për rastet e mbi shpejtësisë. Masa drastike merret ndërsa aksidentet me pasoja fatale janë rritur. Irani kërcënon se do të përgjigjet pas vrasjes së generalit të tyre nga dronët amerikanë, ndërkohë sekretari i shtetit Mike Pompeo tha se ishte i pakënaqur me qëndrimin e disa vendeve europiane. Moti i ftohtë në mëngjes dhe në darkë ka shtuar rastet e të prekurve me virozat e stinës, ndërsa nga mjekët thuhet se kanë nisur të paraqiten në spitale edhe rastet e para me grip. Mjekët rekomandojnë që duhet bëhet kujdes me fëmijët për shkak të luhatjes së temperaturave gjatë ditës. Ata preken të parët. Ndjekim Alma dhe Mirajn. Temperaturat e ulta mëngjeseve dhe darkave kanë rritur fluksin e pacientëve të prekur nga virozat e shumta që qarkullojnë, ku nuk kanë munguar edhe rastet me grip, por që Instituti i Shëndetit Publik ende nuk ka deklaruar se cili virus qarkullon në vendin tonë. Temperaturë e lartë, koll dhe shpesh infeksione respiratore janë simptomat që kanë prekur shumë qytetarë. Më të shtuara kanë qenë rastet tek moshat pediatrike. Çfarë simptomash ka paraqitur vajza? Jo, ftoje është me koll, me temperaturë, gjëra kështu. Sa i ka vajtur temperatura? Po 39 kanë. Mjekët thonë se i kanë këshilluar prindrit që gjatë mëngjeseve dhe në orët e darkës të mos i nxjerrin fëmijët e vegjël, por atmosfera e krijuar në shesh me rastin e festave të fundvitit dhe jo vetëm i ka tunduar ata. Dhe ne kemi rekomanduar zakonisht prindërve që të mos i nxjerrin në orët e para të mëngjesit dhe në orët e vona të darkës. Ato çfarë ne kemi parë tek fëmijët dhe nga pyetja që kemi bërë prindërve, nëse ata e kanë shkelur këtë rregull apo jo, dhe na thonë që po. Ndoshta dëshira për të parë sa më shumë festime i ka bërë që dhe ti shkelin këto rregulla. Kjo ka bërë që shumë fëmijë të kalojnë temperaturë 40 gradë Celsius. Sipas mjekëve, komplikacionet më të shtuara tek pacientët e prekur nga virozat kanë qenë infeksionet e veshit dhe të syve. Ne mbyllim një vit me numër të lartë viroza shtinore, gjë e pritshme për ne, dhe po pas vitit të ri kemi filluar përsëri me një fluks relativisht të lartë me virozat shtinore. Shenjat klinike që kemi pasur më të shpeshtat kanë qenë temperaturat e larta persistente, rufa, dhe nga komplikacionet më të shpeshta që ka thënë kjo gjendje virale që ka filluar që nga fundi i vitit që shkoi dhe fillimi i vitit, ka qenë më i shpeshti infeksionet në vesh. Komplikacionet më të shpeshta kanë qenë tek rrugët e poshtme të frymarrjes dhe rastet më të shpeshta kanë qenë ato me rrugët e sipërme të frymarrjes. Mjekët sugjerojnë prindrit që përveç konsumit të lëngjeve të bëjnë kujdes me ngrohjen e ambientit, jo duke mbajtur një temperaturë të lartë dhe çdo 2 orë të hapin dritaren për pak për ta ajrosur. Diabeti po prek në masë të madhe shumë persona dhe është kthyer gati në një epidemi. Në Elbasan çdo vit kishte 20 raste të reja, ndërsa tani shifrat kanë shkuar në 500. 400-500 raste të reja diabetit çdo vit regjistrohen në qarkun e Elbasanit, ndërsa vite më parë statistikat flisnin për rreth 20 raste të reja çdo vit, tashmë mund të flasim për epidemi. Por ky nuk është një shqetësim lokal, por botror tashmë. Ndërkohë që hapat gjigant janë bërë në drejtim të mjekimit, rastet shtohen edhe duket se diçka nuk funksionon. Mjeku endokrinolog Shefqet Djallisi thotë se puna parandaluese nuk është e mjaftueshme. Mjekësia në përgjithësi në lidhje me diabetin dhe obezitetin është e drejtuar jo në kahun e duhur. Duhet të ndryshoj mënyra e ushqyerjes, aktiviteti fizik, duhet të ndërhyet në industrinë ushqimore që të rregullohen ato të përjashtohen, të shmangen ato ushqime të cilët shkaktojnë diabetin edhe obezitetin. Njerëzit me diabet, koncepti ka ndryshuar, mund t'i hanë të gjitha gjërat, por duhet të dinë të planifikojnë ato që hanë. Në rast se do hanë një gjë të ëmbël, për shembull, mund ta kufizojnë bukën atë vakt, ose t'i ndajnë kush janë ushqimet të cilët rrisin sheqerin më shumë, kush janë që nuk e rrisin dhe të jenë të zotët, dhe kjo kërkon që të edukimin e pacientëve me diabet. Festat e fundvitit kanë sjellë rëndim të rasteve të prekurit me diabet, ndërsa mjekët këshillojnë rikthimin në dietë, aktivitet fizik
dhe konsumim të ushqimeve të shëndetshme. Policia do nisot kontrollin e rrugëve në qytet me radarët që do vendosin automatikisht gjobat për rastet e mbishpejtësisë. Masa drastike merret ndërsa aksidentet me pasoja fatale janë rritur. Ndërkohë ekspertët komentojnë aksidentin tragjik që ndodhi më 2 janar në Tiranë. Ndjekim Andi Borën. Këto janë lulet që ka vendosur familjarët në kujtim të 2 viktimave të aksidentit tragjik që ndodhi 2 ditë më parë në Tiranë. Erion Balla, 36 vjeç, dhe Idajete Salliu, 73 vjeçe, u ndan nga jeta pasi u bën pjesë e një aksidenti ku u përplasën 2 makina. Në këtë aksident të rënd, ekspertët e sigurisë rrugore i shohin në shkelje të 2 drejtuesit e mjeteve. Me shkelje janë të 2, sepse edhe mjeti i cili donte të kthehej në këtë aks rrugor, duhet të rinte përbri vizave të bardha, dhe të sigurohej mirë me anë të pasqyrës që kishte mjet tjetër mbrapa apo nuk kishte mjet tjetër mbrapa. Po kështu dhe mjeti i cili ka qenë në parakalim, mjeti ngjyrgri po themi, duhet të sigurohej mirë dhe të kryente një parakalim të sigurt. Pra, mos të futej me ato lloj shpejtësie. Eksperti Ziçishti pashtu thosë se mungojnë edhe sinjalizimet. Disa metra më përpara do të ishte një tabelë, e cila e kufizon, pra e lejon kthimin nga e djathta në të majt apo nuk lejon, apo lejon vetëm vazhdimin drejt. Kemi tabelat e këmbësorëve. Janë të vendosura pingull mbi vizat e bardha. Pra këto tabela për çfarë janë vënë? Po do të jenë disa metra përpara vizave të bardha që dhe drejtuesit e mjeteve të ulin mjetet, ta dinë që këtu po kalojnë njerëz. Të 2 drejtuesit e mjeteve, të cilët u arrestuan pas ngjarjes, Edmond Murati dhe Tion Lazari, duhej që të shtunën të përballeshin me masën e sigurisë në gjykat, por seanca u shtyp për të dielën, për shkak se prokuroria nuk kishte paraqitur kërkesën. Pas kësaj ngjarjeje, burimet policisë bën me dije për Top Channel se prej të shtunës, rrugët e Tiranës do të monitorohen me radar të tipit TrueCam. Këtij radari i fiksohet një shpejtësi e caktuar mbi atë të lejuar në rrugë dhe të gjithë ata që do të ecin mbi këtë normë do të gjobiten automatikisht. E pashtu mbrëmjen e së premtes, gjatë kontrolleve të policisë në autostradën Tiranë-Durrës, u arrestuan 10 drejtues mjetesh, 6 paleje drejtimi dhe 4 në gjendje të dheur. Limiti në këtë rrugë është 90 km/h, por për disa shofer, kjo nuk ka mjaftuar. Në Korçë janë arrestuar 2 persona në lidhje me aksidentin që ndodhi me vdekjen e një punëtori gjatë ndërtimit të një pallati. 2 persona janë arrestuar nga policia në akuzën e shkeljes së rregullave të mbrojtjes në punë. Kjo ka ndodhur pas incidentit të rëndë që u shënua paraditën e djeshme në Korçë, ku një punëtor humbi jetën teksa ishte duke punuar për ndërtimin e një pallati. Sipas njoftimit zyrtar të policisë janë arrestuar përgjegjësi teknik i firmës dhe manovratori. Ata janë shtetasit me inicialet FP 67 vjeç dhe AZ 41 vjeç. Në vijim të veprimeve hetimore të kryera për sqarimin e rrethanave të ngjarjes së ndodhur, specialistët për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë së Korçës bën arrestimin në flagrancë të tyre. Këta shtetas dyshohet se kanë konsumuar elementë të veprës penale, shkelja e rregullave të mbrojtjes në punë, pasi gjatë procesit të hedhjes së betonit në objekt është dëmtuar një segment metalik i presës, i cili ka goditur më pas në kokë shtetasin EJ 36 vjeç duke i shkaktuar vdekjen, si dhe ka dëmtuar jashtë rrezikut për jetën një tjetër punëtor. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. Në maternitetin e Bulqizës regjistrohen gjithmonë më pak lindje. Aty nuk ka mjek, ndërsa në spital nuk ka më kirurg, edhe pse Bulqiza ndodhet pranë një miniere ku regjistrohen vazhdimisht aksidente në punë me pasoja. Mungesa e mjekëve specialist në spitalin e Bulqizës ka bërë që shumë nga banorët i drejtohen spitalit rajonal të Peshkopis si dhe spitalit të Burrelit, duke udhëtuar qindra kilometra. Mungesë të theksuar të mjekëve specialist ka në pavionin e kirurgjisë, ku mungon edhe salla. Blen për të theksuar se mungesa e kushteve minimale në sallën e lindjes të maternitetit të qytetit ka sjellë rënje të ndjeshme të numrit të lindjeve, sipas mjekëve në pavionin e pediatrisë konkretisht janë vetëm 17 lindje. E vetmja dritë jeshile për pavionin e spitalit të Bulqizës ishte ardhja një ginekologe nga Tirana, por siç duket kjo nuk ka dhënë shpresë për spitalin e qytetit.
I kontaktuar në telefon drejtori i këtij spitali, Aziz Ziella, tha se rënja e numrit të lindjeve ka ardhur edhe si zgjedhje e vetë nënave për të lindur në spitalet jashtë qytetit. Rrugët e Tiranës këto ditë kanë qenë pothuajse bosh, një pjesë e madhe e banorëve janë larguar duke shfrytzuar periudhën njëjavore të pushimit, por dikush ka zgjedhur të festojë pranë ndetit. Vizitorët e Bregdetit nuk e kanë braktisur Durrësin as këtë vit, pavarësisht të frikës prej lëkundjeve, dëshira për jetën e mundi frikën dhe kjo ditë me diell mblodhi dhjetra të ardhur nga qytetet e tjera në Durrës. Dëmet nga tërmeti dhe pasiguria nuk e kanë zbeur dëshirën për të vizituar Bregdetin e Durrësit në ditët e para të vitit. Ditët e para me diell të janarit mblodhën shumë qytetarë edhe nga rrethet të tjera që vizituan Durrësin për të kaluar disa orë buzdetit. Kemi ardhur për trekuar, edhe në kushoj për pyetje buzdeti. Nga tërmeti është pak i prishur. Ka pak dëme. Se kemi edhe kushërinë të tjerë që janë shumë me dëme shumë të mëdha. Sot menduam që të vinim këtu në Durrës. Do ta shijojmë sot se koha është shumë e bukur. Ka kaluar mirë. Hongëm gjellë edhe festuam me familjen. Mirë, qetësi, bukur, ngrohtë. Gëzuar 2020-ën. Mirë duket, nuk duket se është keq. Qetësi e madhe është si po. Relativisht është mirë. Tërmeti dashje pa dashje ka çdo familjen mos në një mënyrë ka këpërndit. S'ka familjargjes, s'ka një vetin të dëmtuar. Shëtitjet, ajri jodizuar dhe rezet e diellit, lojrat në rërë si dhe një kafe a dreg peshku nuk munguan. Për këto po i mbledh. Sot, bledhim i thajmë aty, bëjmë zbukurime shumë. Dalim për ditë Bregdetit, po sot është ditë e shkëlqyer, kështu që s'ke pse të mos ta shfrytëzosh këtë ditë bukur. Dëshira për jetën mundi frikën edhe këtë fillim viti. Festat e ndërimit të viteve në Shqipëri kaluan edhe shumë të huaj. Nuk ishin vetëm emigrantët shqiptarë ata të cilët u kthyen dhe për të kremtuar ndërimin e viteve. Italiani Giuseppe Mara zgjodhi Shqipërinë për të pritur ardhjen e 2020-s. Ai është me origjinë shqiptare dhe për të ishte hera e parë ta kalonte ndërimin e viteve mes miqve të tij të shumtë shqiptar. Unë erdha për vitin e ri këtu, na shokë që kam këtu në Hotel Bologna, më njohin shumë vjet, e kam kaluar me familjen e tjetër shqiptare që banojnë në Rom, kemi takuar krej këtu, kemi bë festë mas, çfarë nuk kam ango asnjë, kemi ngren pule deti, kemi ngren kokoshi, lepur, çka s'kishte. Ndërsa ky është Johani nga Belgjika, edhe ai zgjodhi Shqipërinë për të festuar. For 30-31, I was in Tirana, in the capital. Në datat 30 dhe 31 isha në Tiranë bashkë me familjet e shokëve të mi. Ne patëm një darkë me plot ushqime e verë të cilat nuk mbarondin kurrë. Më pas pam spektaklin e fishek zjarreve në sheshin e Tiranës. Ajo që e bëri të veçantë ndërimin e viteve në Shqipëri ishin njerëzit. Kjo ishte e veçanta pasi ja kalova i rrethuar nga shumë miq. Jam i lumtur që isha me ta dhe bëra këtë zgjedhje për të festuar fillimin e vitit në Shqipëri. I uroj shqiptarëve një 2020 plot shëndet me ëndra të realizuara. Ministria e Jashtëmi i Kosovës reagoi kundër Serbisë pas arrestimit të një emigranti nga Kosova sapo kaloi kufirin. Fillimin e 2020-s, ministri në detyri punëve të jashtme të Kosovës, Begjet Pacolli, e nisi me një denoncim të veprimeve të Beogradit. Serbia nuk mund të pengoj pafund lëvizjen e lirë të njerëzve dhe duhet të ndaloj përndjekjet politike, është shprehur Pacolli që e ka marrë shtysë nga arrestimi i një shtetasi kosovar në Serbi. Shefi në largimi diplomacisë kosovare e dënoi ashpër për këtë veprim dhe kërkoi lirimin e Nezir Memetaj. Memetaj u ndalua të premte nga policia serbe në pikën e kalimit kufitar të Merdares. Raportet në mediat vendase thonë se ai jeton prej 25 vitesh në Zvicër dhe kishte qenë për pushime në Kosovë, por për shkak se nëna e tij ishte e smur, kishte shkuar në Beograd për t'i bërë analizat. Ndalimi i tij për Pacollin është në kundërshtim me marrëveshjen e Brukselit. Ai ka kërkuar nga Bashkimi Evropian që të marrë masa urgjente për të frenuar veprimet e Beogradit. Menjëherë, sapo është votuar, qeveria e re teknike në Maqedoninë e Veriut ka nisur punën. Qeveria teknike e Maqedonisë së Veriut do të mbajë sot mbledhjen e parë të rregullt me disa pika në rendite. Në këtë mbledhje të drejtuar nga shefi i ri i qeverisë, Oliver Spasovski, do të shqyrtohet propozimi për emërimin e zëvendësve të kryetarit të ekzekutivit, si dhe ai krerëve dhe anëtarëve të komisioneve bazë të saj.
Qeveria teknike në vendin fqinj u votua një ditë më parë në parlament me 101 vota pro dhe asnjë kundër. Ajo do të funksionojë për gjatë 100 ditëve të ardhshme, duke mbuluar periudhën deri në zgjedhjet e parakohshme të caktuara të mbahen në 12 prill. Në fjalimin e tij në kuvent, Spasovski, që deri tani ka mbajtur portofolin e ministrit të punëve të brendshme, tha se prioritet kryesor do të ketë pikërisht organizimin dhe mbarvajtjen e zgjedhjeve. Qeveria e re do të vazhdojë kursin e deritanishëm për arritjen e integrimit euroatlantik të vendit. Ndodhemi në një periudhë jashtëzakonisht rëndësishme kur prenesh pritet funksionimi i vazhdueshëm të gjitha institucioneve. Është koha kur duhet të organizohen zgjedhje të drejta dhe demokratike, por edhe të kryen të gjitha detyrimet që dalin nga procesi antarësimit të vendit në NATO dhe në Bashkimin Evropian, ka thënë ai. Në qeverinë teknike merr pjesë edhe VMRO DPMNE-ja opozitare, e cila do të drejtojë 2 ministri, ndërsa do të ketë edhe 3 poste zëvendësministrash. Por pavarësisht kësaj, kjo parti u tregua ashpër në deklaratën e vet të fundit, ku thoshte se Djera Zoran Zaevi, ndërsa në 12 prill do të bjerë gjithë kryesia e LSDM-s. Media britanike i është rikthyer sërish tek ekzekutimi të një shqiptari 36 vjeçar. Flamur Beqiri u vra para familjarëve të tij në Londër, ndërsa ishte zhvendosur në këtë vend pas një historie kriminale në Suedi. Britanikët pyesin se si ka mundësi që ai është lejuar që të qarkullonte një pasuri të tërë të vendosur në mënyrë të dyshimt. Daily Mail i rikthehet vrasjes së bujshme të Flamur Beqirit në Londër në vigjiljen e Krishtlindjes përpara familjes së tij, me një artikull i cili titullohet "A e ka mbyllur Britania njërin sy përpara këndit të lojrave të një gangsteri në pragun e derës së familjes mbretërore". Lordi shqiptar i drogës, thotë e përditshmja britanike, u vra vetëm pak metra larg shkollës së princit George dhe princeshës Charlotte. Goditja e 36 vjeçarit u krye me efikasitet të pamëshirshëm, vazhdon shkrimi, tamam si një nga ato ekzekutimet që shihen nëpër filmat e Hollywoodit. Beqiri, që e përshkruante veten si producent muzikor, po ecte me të shoqen dhe djalin e vogël pranë shtëpisë së tij luksoze në njërin prej lagjeve më të lakmuara të Londrës, Battersea, kur atentatori i armatosur u shfaq papritur, duke qelluar mbi të 5 herë. Një pjesë e plumbave e goditën në kurriz, por agresori nuk u mjaftua me kaq. Si për të siguruar plotësisht, u afrua dhe e goditi edhe me një plumb në kokë. Emigranti me origjinë shqiptare vetëm përpara një dekade ishte përmendur si njëri prej njerëzve më të kërkuar në Suedi, vendi ku praktikisht që rritur, e ku rezultoi të kishte qenë kreu një bande ndërkombëtare të trafikut të marijuanës. Ai u aratis për 2 vjet, por në fund u vedorzua në policinë suedeze, ku pas një ndalimi të shkurtër dhe disa lojrave të çuditshme ligjore, akuzat për trafik droge u rrëzuan, dhe në fund u padit vetëm për ca shkelje më të vogla, çka e lejoi t'ia hidhte paq vetëm me një dënim të pezulluar dhe një gjob. Por pse e lejoi Ministria e Brendshme, shkruan gazeta, këtë person me precedent penal, që njihej për lidhjet me trafikun e drogës dhe krimin organizuar, të shpërngulej në Mbretërinë e Bashkuar. Nga mendonin autoritetet që vinin paratë e tij, me cilat financonte një jetesë të jetë luksoze, vazhdon artikulli, dhe pse u lejuan ai dhe bashkëpunëtorët e tij që të krijonin një rrjet biznesesh të errta në Angli, përmes të cilave lëviznin sasi gjigante parash. Irani kërcënon se do të përgjigjet pas vrasjes generalit të tyre nga dronët amerikanë, ndërkohë sekretari i shtetit Mike Pompeo tha se ishte i pakënaqur me qëndrimin e disa vendeve europiane. Përgjigja ndaj një veprimi ushtarak është po një veprim ushtarak. Ndaj kujt? Kur? Ku? Këtë do ta shohim, deklaroi në një intervistë për CNN ambasadori i Iranit në OKB, Takht Ravanchi. Ne nuk mund të qëndrojmë në heshtje, duhet veprojmë dhe ashtu do të bëjmë, ka shtuar ai, duke nënvizuar se sulmi i Shteteve të Bashkuara që i mori jetën general Qasem Sulejmanit ishte një akt lufte kundër popullit të Iranit. Me mira iraken morën pjesë ndërkohë në Bagdad në kortezhin funebër të Sulejmanit, duke thirrur mbi arkëmortin e tij vdekje e Amerikës. Ajo çfarë ka mbetur nga trupi i generalit pas ceremonisë do të dërgohet në Iran. I pranishëm në kortezh ishte edhe kryeministri i Irakut, Adil Abdul Mahdi. Sekretari amerikan i shtetit Mika Pompeo, nga ana tjetër, është ankuar se aleatët europian nuk ndihmuan aq sa do të kishin dashur amerikanët. Pompeo tha për Fox News se i kishte telefonuar funksionarëve në disa vende për të folur mbi sulmin. I kam kaluar ditët e fundit duke folur me partnerët në rajon, duke i treguar çfarë po bënim dhe pse po e bënim dhe pse kërkonim asistencën e tyre. Të gjithë ishin fantastik. Pastaj folëm me partnerët tanë në vende të tjera, të cilët nuk qenë po kaq të mirë. Për t'u treguar i sinqert, europianët nuk na ndihmuan ashtu siç do të kishim dëshiruar, është shprehur shefi i diplomacisë amerikane, duke shtuar se në veçanti britanikët, francezët dhe gjermanët duhet ta kuptojnë se ajo që bëm
Ajo që amerikanët bën ka shpëtuar jetë edhe në Europë.